pra tjetër do bësh, pra se fillua. Jemi në studio të gjitha, shka gëni ju selfi, po. Si mund të jemi ne me njërës të të shmëndu në studio, mos të bëjmë selfi ta mamë. Gjini ndo një kështu instrument gjusor? Unë kam gjeni instrument këndosor. Tja të regojnë pak instrumentin gjusor, ti e ruan, ti pasur një komptarë. Po kur jemi më përqeu shumë, pa fund me ndosë dani në Instagram, se ku plakë... Tani direkte në story. Në story, bajmë dhe këto filtrat, ja të shëmë si bën Angelina truket. Ja, lëvi! Nga foto i tjena, ja të shëmë pak. Super. Super. Do t'i shemi pse kemi ftuar këta të dy sot, apo do bëjmë vetëm selfie dhe do ikim. E, aq, mbaruam. Njerëzit, kur vinë në shtëpi, kështu, prandaj vinë, se ka qef, ka galla, dhe me që ishim. Për veshët e Halloweenit, po për VIP-at. Bërmo të qeshme. Do plasim për veshët që kanë veshur VIP-at, ditën e djeshme. Kemi parë që Instagrami është ka plasur dje, të paktën me VIP-at që kanë publikuar nga 3-4 kostume, jo vetëm një, me gjitha të, ne të ndjekim. Mos arrem storyt pastaj, që storyt s'keshim përshim. Kemi Angelina e cila rivjen në Trokit, kur erdi erën e parë folë me drejtusit edhe safin e Trokit, a me dua këtë vajzë, po kjo ka 1 000 000 gjëra një jetë, njërë ndronë telefonin, njërë ndronë robat, njërë ashtu e kështu. Po dhe shkolla, për më ndë pak shkolla. Se 90% me ndojnë se unë në foto, pa shkolla. Se mos më ndonë një që gotë sa s'ka jetë. E ka edhe një djale, e ka edhe një beba, po jo s'kemi arritu e. Më përveç se ka flok të veta që ka të tijat. Talë, duke se të mjeti ka njësë i gjeda. Një artist, një piktor, një gazetari dhe dvijen e kemi këshu pak të të shmëndur, do të vinte me flok të shtrira, thuet. Të kapra. Jo, jo, jo. As mos gudzo. Regulli numër 1, do t'jeni kajtë të të shmëndur në blersime tuaja. As mos e vërë në dyshtim. Regulli numër 2, se mos keni marr lek nga Kylie Jenner. Qëfar ndodhë në këto rubrik që ne duan të akemi të përjashme, por kjo varet nga shumë gjëra. Varet dhe, okej, do shojmë 10 foto në fund të ditës, ande nga ora 24, do t'japim 3 vlerësime, 3 pik, 2 pik, 1 pik. Nisim e personajin e parë, që me sa di unë është... Ami, Kylie Jenner. Kjo është Kendall Jenner. Kendall, sorry. Kendall, s'kam faj unë që janë 10 sop të njësoj. Ai, më Kendall, më Kendall. Ja, vetëm për këto që nuk të e do t'isoj, se ta shi kam rëshuar pak. Si ju duke dvesha e Kendall Jenner që me sa ledzova është frimëzuar nga Austin Power, nga filmi Austin Power. Shiko, i ka mundësit e mdha për ta realizuar një 100% originale dhe për mua është 10 pik pa tjetër. 10 pike? Pa tjetër, po. Halloweeni nuk është ideja që do jesh pa tjetër një personaj i qmëndu, një personaj me gjak ose e veshë shumë ndryshe. Mund t'jesh dhe kopja e një idulli që ti ke patur dhe që ka... Mund t'ket shumë vite, do më thënë që... Në pas fjallë t'jesht futet 100% personaj e të futet, dhe ajo është futur 100%. Bëjmë një shpegim, ka dy përplasë kulturash, në Amerikë personajet VIP nuk gjakosën. Ata zjedhin një personaj të së shkuarës, nga kinemaja, nga muzika dhe... Dhe kjo është për mua është më e këndshme kjo. Sësa gjakosja. Gjakosja, sepse gjakosja në okej, ndoshta ne në Shqipëri e kemi më shumë... Sepse jemi në hapat e parë duke e ndjekur Halloweenin. Dhe ne në Shqipëri normalisht kemi atë manin që hajtë të bëjmi të frikshëm, të bijem pak në sy. Se po të vishemi ne si Marilyn Monroe e para, po marë një shëmbull Marilyn Monroe me qënëse shumica e bëjnë si personaj. E para nuk kemi ne kostot e mirëfilta për ta realizuar si personaj 100%. Do dali një qka shumë karagjozë. Dua edhe njërë të shojmë në spit dhe të plasi pak e dliri si duket kombinimi. Veshja... Atër paka shumë një të gjëllë edhe unë të kënjiti i mendimi i Angelinës jam. Sepse si pas... Të lutem, e kam këtë e si... Si luat që ta një me këtë gjëllë. Dale, dale, se s'kemi filluar akome, është fillimi, fillimi. Është fillimi. Atër, paka shumë është ajo që tha dhe Angelina që ka përshtatur veshjen me pjesën e festës. Sepse ashtu si që është edhe festa që është dita e të njëllarve të vdekurve të tjera meral, të njëtë gjë ka si edhe ajo një personaj të shkuarës. Që kushe shikon mund të fiksohet, wow! Mirë, me që ti ishe paka shumë si Angelina, të shumë tani sa paka shumë do jesh me personajin e dyrë. Shumë personajin e radhës që është... Shumë personajin e dyrë. Nëse arrim të njojmë, oke, është Lori Hoxha, që nuk që në ka maskuar fare. E kemi parë këtë foto në fakt në Instagram, ka të pak në 3 ditë që është postuar nga vetë Lori Hoxha, dhe
ajo ka zgjedhur diçka të tipit vetëm një aksesor tek pjesa e kokës që janë veshët e lepurushit. Po pse kaq egoiste? Je mirë, po dhe egoiste. Lam do ta thosh te ky mendimin e parë. S'ka problem. E po jo tash. Tash mirë, na drejtoni ju. S'ka problem. Bëhet copash. Atëherë, për Lorin kisha për të thënë që nuk më duket fare tek pjesa e Halloweenit. As mua në fakt, me të drejtën. Që të jemi sinqert, nuk më duket fare tek pjesa e Halloweenit, mund të thashëm tek karnavalet. Do dukesh sikur të ishte në karnavale. Nuk është se ka bërë diçka me veshët apo me thjesht ka vendosur atë rrethin që ka dy vesh. Fix. Ato dy. Pastaj pjesa nga qafa edhe gjerë të këmbët është një veshje që aq ajo zakonisht vishet edhe gjatë ditës. Edhe çdo ditë. Që të sqarojmë pak në klapa se ju në Shqipëri bëni si modern, por jeni shumë paragjykues. Asgjë personale, as unë, as Angelina, as Ediri, as Sara. Po e marrin fare para si personazh, nuk kemi me veshjet. Dhe në fakt, për ta dhënë unë shumë shkurt, atë që tha Ediri po Angelina, këto veshjet e lepujve që unë isha i lumtur që nuk po përdoreshin më, të rikthehen. Ja ku janë sërish termal. Ja ku janë. Po mirë veshje, po të vjen ky tjetri, shikoj kush është tjetri. Ta shohim kush është. Tani flet Angelina se ka. Okej, ja sa do pyesja unë, se po ja. Sa bukur ka vaku. Ky është pse karagjoz, nuk. Nuk e çaj komenti mund t'i bësh. I papar në lojën. Është bërë si gjysha vet mos gaboj. Po, pak a shumë. Është bërë si gjysha vet. I papar. Ia. Ti pa parë, edhe, ia. Madje, unë mund të konsideroj një Halloween 100% shqiptar, se ka marrë një personazh që ne kemi një gjyshe, përveç i e se përshëndesim, një trukim ala Alla shqiptar. Po ta vëshre, është përkushtuar se i ka bërë dhe buset si të Sara, ka munduar të bërë. Jo, i ka bërë. Pjesa e flove, pasë pjesa e betove të dhe syve. Shumë më pëlqen. Ka mendoj diçka ndryshe nga të tjerat. Ajo pjesa e frikshme ose ajo pjesa tjetër është nuk është bërë as vampir. Nuk është bërë as vampir as. Në, shiko, në. Tash në tërësinë e Halloween. Ata do shtrikat në kapelet e gjata. Me të drejtën, por ka një pip pip në tërësinë. Në tërësi për festën, për ngjarjen e Halloweenit nuk është se është, nuk është. Por Amalia ka dalë tu atë që është Amalia. Po, pa parë merr klikime me pëlqimin nga të tjerat. Me gjithmonë dhe ndryshe dhe prandaj dhe veçohet dhe prandaj dhe njerëzit e duan. Sara Gjordeni ka një konfirmim. Pa tjetër, jo, e di çfarë po mendoja, po mendoja që historia se si ka ardhur Halloweeni është se supozohet që atë natë shpirtrat e vdekur kthehen dhe njerëzit vishën të frikshëm për t'i trëmbur. Dhe pastaj shohim që dalin me sutjena goca. Si po i trëmbë kështu, nuk e kuptoj. Josh, josh, josh. Kështu që ideja është të jemi të frikshëm, prandaj jemi duke e thënë këtë. Jo se kemi bërë. Shkojmë tek personazhi i katërt, ne tham do shkoj tek Çerekore, po me këta të dy do rrim një orë. A mund të bëj një koment? I love it, I fucking love it this Halloween. Nuk është e frikshëm, por është është gjetje, si të duket ty? Është e bukur, është e veçantë dhe është e tërheqë edhe syrin. Rita Ora që është bërë si Post Malone. Pastaj si the dhe ti është gjetje, kështu që. Seriozisht Rita Ora? Kjo është Rita Ora. Rita Ora, miqi jota. Shiko. Nuk e morën fare punë. Pepe, do të isha kështu një, pastaj u rikujtova që ahoda me stil këtu dhe atë tash okay. Jo, e di çfarë kishte bër madje? Nuk e fillova fare për Rita Ora. Pak më parë. Apo kjo tani meriton natë 10 direkt, automatikisht. A bashkë me këto 10 ato tani se i bët këshu, qa ku jemi këtu? Tham një do keni mundësi. Rita kishte dhe një. Ose u thamon e koma, që që i meriton? Nëndë, pra. Kishte dalë për para mira fansave në koncert dhe kishte dalë si Post Malone duke kënduar me një shishë alkohol në dorë, as kurse kishte kuptuar që ishte Rita. Një tjetër gjerë, jemi tek, ha, ku jemi këtu? Kush mund tjetër, nuk e kam iden. E keni që kemë në kështu, ja, ku e keni nga mbrapa. Klo... Heidi Klam. Heidi. Heidi Klam, e cila nga në vite ka këtyr Halloweenin në një kështu si përmarje gigante, se të maskohesh nga roka deri në këmbë, është maskuar si nga personajet e Michael Jackson të Billie Jean. Bravo, ja, dhe Thriller. Shumë e bukur. E pa parë. Është vërtet gjetje. Është momenti kur Michael, kur del hëna, është ndrohet në i japim në fund. Në një monster. Kemi shkuar tek një tip si Rene, më thënë. Po. Halsey. E dashura e Gjizi. është veshur me personazhin në filmin Batman. Këtu flet vetëm me Dliri. Hamo. Filloj. Hajde. Atëra. Po e marr njërin nga mezi dhe poshtë. Nuk e di se mirë kaq natyrshëm. Vjen në sy. Nuk e di pse. Më përqevi me thënë drejtën. Po që i trëm njerëzit ajo? Nga mezi e poshtë. Shiko, ky personazh është i keq në filmin e Batman, kështu që supozoj që është keq ajo tani në këtë moment. Po, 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 që nga mezi e poshtë ajo automatikisht të trëm. Angelina ka një qendrim profesional dhe epik që do të thotë.
Smoker. Duket exageruar, duket. Jo exageruar, nuk, jo, në fakt nuk njeh dhe personazhin që po thoshte dhe Sara. Është e dashur një rapper shumë të famshëm edhe kjo këndon, është e dashur e Gjini. Po dhe personazhin te filmi nuk e njeh në fakt të bëj lidhjen. Po që nuk më pëlqen. Tek filmi është identik kështu, nuk ka shtuar asnjë gjë tjetër. Shkojmë tek Victoria, Victoria Justice. E cila ka marrë shumë lërësime online edhe për trukun, për make-upin që ka në shpatla, se kombinim pasaj në blek. Ka bërë një oja board, quhet ajo. I did lir. Atër më shumë po, po fokusëshem të këshkrimi që ka bërë në të këpjesa e krarorit. Janë shkronjët. Po, shkronjët. Po. Dhe që nga vërtet shumë ndryshen nga, nga të tjera, të shkronjët që nga vërtet bukra. Edhe këtu jemi tek një edhe pasaj do dy hënza tek pjesa e shpatullave. Me raku që kishte edhe Angelina që tha ka detaj të frikshëm. Këtu jemi pastaj ku ndërthuret make-upi Angelin me është me të vërtet art për mua. Domethënë edhe ku ndërthuret dhe make-upi dhe grimi dhe bësh tjetër tjetër sosh, bravo, është ban... art. Dhe ja ka dalë shumë mirë. Dhe duket që s'ka eksagjerim pastaj për kombinimin, ë? Ti mendon se o bobo do është një body, çfarë quhet kjo goca? Që sta merr mendje as nuk pare as body, s'është apo body? Crop top, ja, crop top i them. Dhe një pal pantalla lëkure. Ignorant, ignorant, ku di. Po leni goca me kombinim shumë normal, edhe nuk ka asgjë të ekzagjeruar, e merr gjithë vëmendjen make-upin në në këtë kombinim. Shkojmë Sara ku jemi, jemi tek Maddie Ziegler dhe Tonya Brewer. Asa më pëlqej. Oh, dy personazhet e mi të preferuar në film. Ashtu? Po. E po mirë fol ti tash. Po vazhdo fol ti fol. Jo, vazhdo. Po fol, fol. Në fakt duket një kombinim shumë interesant. Është shumë nice duke qenë. Do të kishte veshur për ditë, jam shumë i bindur. Ja i shohim edhe nga afër. Shko, në një farë mënyrë për mua Halloween është çdo ditë, se un flokët Leila që ndryshoj veshjet flas, se si personazh sepse normalisht nuk bëhem. Po, shumë nice që të dy. Po. Shumë bukur. E tiri? Më të thëshën, si që thëshën e që që fillim, më ka përqyri ja zakonisht shumë sajbë, është dhe është ere parë që, që, që i pashtu nuk i kisham parë, si ishim veshur, dhe më përqyri vërtet shumë. Kalojmë të... Ka gjetur dy personaje që jam shumë i sigur që të gjithi njojmë. Janë në të po. Po ama nuk besoj se do ishte është një maskim tipik për Halloween, kështu që janë mendu që janë menduar. Kanë gjetur atë metodën që si që të mbijnë në sy dhe ti ndryshon nga të tjerat. Kjo gjë duket. Mirë, kalojmë tek Two Dollar Sign. Po. Ka një referi që desin të çikat e Shqipërisë, Elvana e me kompani, kombinim Harley Quinn dhe Two Dollar Sign si vetja, nuk e di kush është. Është personazhi te pokeri ka shitën e vajza. Vajza po, Two Dollar Sign nuk e di si kush është. Për shembull Angelin, një djalë i cili vishet me një kostum serioz, ja ku kemi një zoomi, faleminderit regjia, është një normalitet kështu, pa sens apo edhe mund të guxosh ndonjë. Jo, dhe mund të guxosh patjetër. Patjetër edhe veshja e gocës është ndërthurë mbashkë se kanë menduar pjesën që dalin si çift për Halloween dhe si çift shkojnë, kanë kombinim me njëri tjetrin, dikush shumë e frikshme, dikush goca në foto më saktë, shumë e frikshme. Ndërsa personazhi tjetër serioz, tipik prerja. Edli do kishe zgjedhur ti një kostum të tillë për ja, Halloween? Ja, ja, ja. Madje në vend të atyre bastumve që i përdorin zakonisht pleqt, do thoje më mirë të kishe marrë disa shpatë ose disa fikra, nuk e di. Po zotë ti është don me atë dhe i pasë. Në të marrë, në të bastumë të tjërës do kisha marrë mundimi u kurë që të dile në Halloween. Dhe për ta përfunduar me tre pilot. Kemi Randy Gerber, Cindy Crawford dhe George Clooney. Kanë marrë shumë vlerësime online të paktën, nuk e di se sa do ta shohim pak çaste, sa vlerësim do të marrin nga Edliri edhe nga Angelina, Clooney, Cindy pastaj në mes me partnerin e saj. Tre pilot për Halloween, Angelin. E këndshme dhe kjo, shumë gjetje këndshme. Një stewardess. Duket sikur nuk janë lodhur shumë në fakt. Jo, nuk janë. Kanë shkurtë, kanë marrë një veshje, kanë veshur, ama dalin. E mirë, sikur të paktën janë përpjekur, ë. Se ke dhe nga thoi që nuk kanë mundur, po që janë të këndshëm, janë është maskim. Më përqen njërzit që të cilët bëjnë këto veshjet që jo me do e mos du, du të jetë fix për atë fest, për... Për të qefin e vetë, po kam është të pjesë... Kanë kam... të gjënë e tyre dhe që të bëjnë në sy, me... Po, po. Shiko, është bërë pak edhe të gjëgjë sociale tani, që vishën bëjnë atë foton për të postuar në Instagram edhe shkën bëllë në shpi. Ate me gjithë gjatë e tjera me rrallë. Pas të kam përshpi përshpi është edhe puna e emri, të është puna e emri që duan të... Bravo.
patjetër që do komentoj për mirë. Por është një vërtetë e madhe që Amerika, industria amerikane jep mesazhe shumë të forta, të paktën për celebritetet që kur bëhet fjalë për Halloweenin, i largohen frikës dhe zgjedhin personazhe të kinema, zgjedhin personazhe të risjeta në konga epoka të ndryshme. Që ndryshe nga kjo që bëjmë ne këtu. Kurse po ne shqiptarët i marrim pak mbrapa gjithmonë. Po, është interesant. Sa unë do gjë ashtu do ta digjesh atë, ngjeri duke thënë 1-2 ndryshe nga ne shqiptarët. Ju të dy keni 3-2-1 pik. Nuk keni 10-100 se do të bëhesh nami. Kujt jep 1 pik e dashur me ato çfarë pe, por edhe okay, shikoj këtu. Kush ishte 1 pik asaj me bikini, se s'po vjen emri. Halsey. Halsey ka 1 pik, ka Halsey vajza e cila ishte me bikini. 2 pik, kush ka për ty? 2 pik. 2 pik. Jepi. Rita, jo, Rita është Rita ishte. Kendall Jenner, Maddie Ziegler, kë kishim. Pra, 1 pik kemi për 1 pik kemi, se kur isha kështu më mirë. Për 6-ën, 1 pik kemi për 6-ën. 2 pik kemi për pastaj 2 pik ja japim Beskallakut. 2 pik ke për personazhin numër 3, pra 2 pik për Beskallakun. Dhe ku t'i japim 3, kush e ka fituar top teni për ty? Rita Ora, pra. Rita Ora. Se më mahniti me vërtet. Rita Ora është mahnitur, është mahnitur nga 4, faleminderit, as i merremi vesh. Pra kemi 3 pik për Rita Ora. Nuk e njoha fare. 2 për Beskallakun dhe 1 për Hastlane, për vajzën që Sara e njeh më mirë nga të gjithë. Ndërsa unë 1 pik e kam për të parën për Lori Hoxhën. Jo, Lori Hoxha ishte e dyta. 1 pik ka për Lori Hoxhën. Po, 1 pik. Okej. Pastaj 2 pik i kam për Halsey, prap. Yes. Okej. Dhe pastaj 3 pik i kam për Mallështorin Rita Ora. Çe zgjodhi? Ue, dobë Rita Ora. Këta dy të çmendurit i kanë dhënë Rita Orës pikët maksimale. Të çmendurit. Rita Ora si Post Malone ka marrë 6 pikët e Trokit. Sara, ti kështu për ta mbyllur, meriton ishe edhe ti? E njëjta gjë. I meritonte. Unë nuk e di pse kisha edhe një dyzim në fakt për Kendall. Se na mahniti që në fillim, pastaj na umprish pak mendje duke parë edhe të tjerë. Jo, gjithmonë më ka mahnitur Austin Power, ai filmi i veshjet ka një kombinim të zakonshëm, por Post Malone në versionin e një femre që është si Rita Ora është e jashtëzakonshme.